Përgjat një periudhe të konsiderueshme, ka pasur mot jo stabil, me ullje dhe ngritje të papritura të temperaturës. Për të kuptuar se si këto ndryshime ndikojnë për shëndetin e njeriut, televizioni Shenja ka kontaktuar me mjekën Sefian Ferati Belçishta nga ambulanta Mediars në Shkup, e cila ka informuar rreth sëmundjeve të mundshme që mund të shkaktohen prej ndryshimeve klimatike. Ajo theksoi se ndryshimi i motit ndikon shumë në organizmin e njeriut, në veçantë tek fëmijët e posalindur, gjithashtu dhe tek personat të cilët kanë sëmundje kronike kardiovaskulare, sëmundje kronike të diabetit dhe sëmundje kronike të veshkove, si dhe ata me sëmundje të organeve të poshtme të frymarrjes, që janë si bronhitet, astma dhe ata që vuajnë me sinuset. Shkaki kësaj është gjithmonë në ajri, ndryshimi temperaturës, një thamë, e dyta është ndotja e ajrit, është gjelbrimi të disa persona ndikon në form të alergjisë, si dhe vetë poleni dhe disa dru që apo stafat bëjnë alergjike personat. Mirë po, në alergjin mund të bashkangjiten edhe viruset edhe bakterjet. Prandaj duhet të kenë kujdes pacientët që kanë alergji në këto që i përmendëm, në polenin apo në gjelbrimet, duhet të përdorin antihistaminik disa ditë ose antikongestiv për mos u rrjedhin edhe hundët. Mjekja potencon se shumica e pacientëve simptomet e para i kanë me një të shtitje, me një kolitje apo një rrjedhje e hundës, dhe se në momentin që e hetojnë këtë, rekomandon të marrin barnat e nevojshme për të mos e komplikuar procesin e sëmundjes. Dhe të më shuarit më të para ta që kanë sëmundjet me diabet, u paracitet shëqeri shumë i lartë në vetë gjakun, edhe ata duhet të rritin dozën e vetë të insulinës që e marin, apo preparatin për shëqeri që e marin. Dhe vetë pacientët që janë me sëmundjet kardiovaskulare, ke ata paracitet tensioni dhe një shtrëngim në krahnorin, ke ata duhet të mate tensioni në mëngjes dhe në mbramje dhe të konsultohet me mjekunam, a duhet të vazhdohet terapia, të rritet apo të ullet terapia. Si dhe ke pacientët që janë me smundjet e veshkëve dhe ke ata urea kreatinini uritet në shifra shumë të larta, edhe duhet me pas kujdes në ushqimin, ata duhet më të për ujtë dheri 2 litra e gjusë ujtë në ditë me konsumu, që edhe ushqimet me proteine më pak të shmangen atin e ushqimeve. Mjekja Sefian Ferati Belçishta për më tepër njofton se nëse është temperatura brenda 24 orëve, atëherë ajo është ftohje gripi, ndërsa nëse paraqitet pas 3 ditëve temperatura, atëherë mund të jetë ndonjë lloj vetë Covidit, sepse siç ajo theksoi, Covidi do të jetë aktual gjatë kësaj periudhe kohore. Ajo i u bën apel qytetarëve që nëse janë temperaturat e larta, mos të dalin pas orës 11 deri në ora 16, dhe nëse do ta kenë të domosdoshme, të përdorin mjete mbrojtëse, ndërsa varësisht nëse janë mëngjeset e ftohta, këshillon që të vishen më trashë.